Një çështje e dytë, sa i takon Ilir Metës, ka qenë emri më i përfolur në media, ka një bazë nga ajo që është përfolur. Kolega gazetare Anita Hoxha në një prononcim nga kjo studio me kolegen Fiori Dardha foli për një letër porosi dhe e kemi dëgjuar vazhdimisht. Është realisht në telashe Ilir Meta apo është një fluska që po dëgjojmë gjatë këtyre ditëve? Jo, nga informacionet që un kam, sepse në rrethin ton pije vetë non-stop që kontrolon telefonin, sepse komunikojmë me kolegë dhe me burime që na informojnë. Në informacionet që unë kam, Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit i është refuzuar viza për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra është një lloj non-grate, në thonjza, sepse ja kanë refuzuar vizën. E dyta, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi thuhet që nuk janë... Kryemadhi ka qenë për para... pa kohësh në Amerikë, nuk mund të... Po flasë për tani së fundmi, ata nuk janë lejuar të marrin vizë, dhe ajo që është rëndësishme të themi është që informacionet thonë që Monika Kryemadhi ka kohë që nuk ndodhet në Shqipëri, Ilir Meta ka disa ditë e konfirmoj dhe Sali Berisha mbrëm, të paktën që nga shtuna tha ju nuk kam komunikuar me të, që nuk përgjigjet në telefon, edhe kjo është një tregues. Jo që së përgjigje, i tha s'kam folur. Jo, po ta them unë nga të tjera burime, që telefoni ti rezulton i fikur. Pra Ilir Meta një loj si Zoti Maltezi i cili ishte në Vlorë dhe erdhi në Rinas, por nuk kishte telefonin të ndezur, Ilir Meta ka mbi afro një javë që e ka telefonin të fikur. Dhe fjalë janë që po jo të konfirmuar zyrtarisht që është prerur dhe arresti edhe për Ilir Meta. Janë dy çështje shumë të rënda që rëndojnë mbi të, ajo e lobingut dhe ajo e Çes Dias. Unë e dëgjova kolegën që foli më herët në studion tuaj, ajo foli edhe për letër porosit nga Qiproja, e kështu me radhë. Me burime jo zyrtare ju thoni që për të është prerë urdhër arresti? Po, burimet jo zyrtare thonë që është prerë urdhër arresti, çështjet janë ato dyja kryesoret, por çfarë ndodh është që po hyre në rrjetën e SPAK, unë kam edhe raste tjera që është herët për t'i thënë, që nisësh për t'u hetuar për një gjë dhe aty hapen të gjitha letrat. Dhe bëhet një lloj vettingu politik i gjithë jetës tënde për burimin e të ardhurave. Pra, SPAK po ndjek atë shprehjen e famshme amerikane, formulën follow the money, ndiq paratë. Dhe duke ndjekur paratë, prandaj janë friksuar dhe ikin nga sytë këmbët, sepse dhe dalin dhe ulërasin nëpër zyra, nëpër studio, sepse paratë që ne i shohim çdo ditë nga vilat deri tek makinat dhe pushimet e luksit nga familjare kështu me radhë, nuk kanë ardhur nga qielli, parat janë marrë diku dhe burimin e tyre me sa duket ta nuk justifikojnë dot. Por për Kryemadhin dhe Metën është refuzuar viza nga ambasadë amerikane, Meta thuhet që nuk përgjigje, e ka telefonin e fikur, dhe thuhet po ashtu, e pa konfirmuar zyrtarisht që ka një fletë arresti për të. Por që duhet presim dhe duhet shohim, se zakonisht këto ngjarje të mëdha ndodhin fundjavë. Okej, mirë, më sa duket na le një paralajmërim. Duke qenë se fundjavë është nesër, Flogerti e ngriti këtë lloj analize duke lënë ato hijeneve. Flogert e bëra të dielën punë, mos na ndill tërë. Do të bashkohen. Okej. Atëre, e kam ndjekur në fakt këtë diskutimin, dëgjova pak edhe kolegen tuaj, po dhe Flogertin tani në një ndalje tjetër të tij në raport me Metën. Mua nuk më shqetëson kjo pjesë, sepse unë mendoj, ky është mendim personal, Ilir Meta ka humbur peshën politike, është duke shkuar me hapa galopant drejt zerimit peshës tij politike, dhe mendoj që nëse kjo është pjesë e skenës për redimensionimin e skenës politike shqiptare, okej, atëherë është fakt. Por nuk mendoj që ka ndonjë rëndësi kaq të madhe në kuptimin elektoral politik të gjës. Çështja është sërish do të rikthehem te kjo pjesë. Ky ridimensionim i skenës politike, pra po goditet Berisha, më parë është godit Basha pavarësisht se më pas u rila të ringrihej, aq sa mund të ringrihet Basha, që nuk ringrihet dot më kur në nivelet larta politike. Sot jemi duke diskutuar Berishën, nesër mund të vinë urdhra arresti për Metën. Atëherë ku të shërben e gjitha kjo? Do të thënë, në finale çfarë provojnë gjithë këto veprime të drejtësisë me suportin e diplomacisë amerikane? Shumë e thjesht, rotacion politike, tha. Jo, shumë e thjesht, është fundi i tranzicionit, fillimi i një epoke të re e dhul, dhe
është fati mas për Shqipërinë, jo, unë nuk dua që të sqaroj diçka. Unë nuk lumturohem kur shoh dikë. Ku mbaron ky cikël? Është Rama në rrezik? Prit, unë nuk do ta jap përgjigjen. Unë nuk lumturohem kur shoh dikë që i vjen prangat. Okay. Se është babai dikujt, gjyshi dikujt e kështu me radhë. Jam shumë i sinqert. Por ajo që mua më lumturon është që më në fund në Shqipëri je zëvendës kryeministër, je ministër, je ish-kryeministër, je kryeministër, ndaj teje ligji vepron një lloj si për gjithë qytetarët. Pra, kjo lloj dhënje fund kulture pa ndëshkueshmërie dhe pa prekshmërie dhe qenurit gjithë vulnerabël ndaj ligjit, ky është lajm i mirë. Ilir Meta mund dali pafajshëm. Sali Berisha, Jam Arbri, të gjithë pa preshtin. Por këtu duhet të marrë fund ideja dhe kultura që po je në pushtet ose po ke qenë i fort, ti nuk prek njëri. Jo, nëse nuk kemi këtë lloj kulture, nëse nuk e thyejmë këtë lloj kulture, unë nesër do kem frikë të investoj në biznes më, se them këtu zgjedh do drejtësi. Okay. Fëmijën do kem frikë të arris këtu, do i them X se këtu nuk rrihet. Okay, në këtë kuptim e kam që është lajm i mirë. Rama është i friksuar në kjo situatë? Unë nuk qen dhe debati analitik. Unë nuk e dija është Rama i friksuar, dhe pse nuk më nuk ai as nuk lën të kuptohet nga janë ustallar, domethënë nuk lën të kuptohet, por unë di një gjë, që Edi Rama sot ndryshe nga Sali Berisha kur ishte në pushtet që e kishte drejtësinë këtu, sepse i tillë ishte sistemi, është vulnerabël një lloj si Sali Berisha. Pra Edi Rama sot nuk është i paprekshëm. Okay. Dhe ky është prap lajm i mirë dhe Edi Rama këtë besoj se e di për sa kohë ka bërë ato deklarata që ka bërë. Skerti besoi i kënaqur me përgjigjen, nëse ke edhe një koment të fundit para se ta mbyllim. Jo, ideja është që unë mendoj që Rama në këtë moment, si e lexoj unë patjetër, në këtë moment ndihet i lumtur. Por ajo që Rama nuk po e lë publikut kuptohet është se ku është fundi i kësaj historie. Sigurisht që unë besoj shumë që Spaku nuk ka qenë dot e Tiranës. Mendoj që në Shqipëri kryeministra praj sa unë do të kemi jetë, nuk do të goditen kur nga drejtësia. Në momentin që bëhesh ish, është një çështje tjetër. Kur je në detyrë, nuk goditesh. Një kryetar bashkisë po goditet në detyrë, jo më një kryeministër. Janë goditur disa kryetar bashkisë në detyrë. Më vjen shumë keq. Sot kryetarin e bashkisë Lushnjës, rasti Kukës. Po ka pafund më. Po rasti Kukësit është banal ordishtemi tani. Po i Lushnjës më që ishte për korrupsion direkt. Po hetohet ai Rogozhinës. Jo, po hetohet ai Rogozhinës. Ore, Edi Rama ka në gjithë të mesele, Edi Rama ka bërë vetëm një gjë siç duhet. Edi Rama ka mbështetur reformën drejtësi. Këtë duhet t'ja jap. Jo, dakord jam. Këtë duhet t'ja jap. Rama, çiko, Rama për mendimin tim, e di si e do PD-n. E do kështu siç është. Okej, mirë, se këtu dalim në debat tjetër. Ku ke parë kundërshtarti që e do kundërshtarin të fort? Normal, është palë, nuk është papa. Do duhet ta ndërpres. Rama e do PD-n kështu siç është, e do Ilir Meta 0 patjetër.